Hej njerëz sot e kena ndeshje në stadiumin Fadil Vokrri kundër FC Prishtinës. Gjithçka shkon edhe ma mirë kur ndeshja zhvillohet në një stadium me kushte sikur Fadil Vokrri. Jemi duke hyrë në stadium, po ndalemi në zhveshtore, është e rregullume perfekt nga ekonomët e klubit dhe nuk mundem pa i shkrep disa fotografi. Duke hyrë në stadium, i shkrepim disa fotografi nën qetësinë e reflektorëve të stadiumit Fadil Vokrri. Pastaj vazhdojmë, bëjmë montimin teknik të pajisjeve. Përfundon pjesa e nxehmjeve të skuadrës, ndeshja është gati me fillu. Këtu janë disa të momentet e mia gjatë ndeshjes. Sikur çdo fillim, i erdhi edhe fundi i ndeshjes. Këto janë momentet e fundit në stadiumin Fadil Vokrri. Natën e mirë e çdo të mirë, shihemi në takimin e radhës. Hej, kalo mirë, a?